Edhe dy momente të fundit doja të ndaja me ju, zotë ministër, që në niset aktiviti Serbia ka rikthyer shërbimin e detyrueshëm ushtarak, që kanë gjallur jo pak diskutime edhe në Kosovë apo edhe në vendet e tjera të rajonit. Shërbimi detyrueshëm ushtarak në fakt në Serbi është hequr që prej 1 janari të vitit 2011. Kjo rikthen automatikisht edhe frikën e një rreziku eventual ndaj Kosovës. Është thjesht presion në mendimin tuaj dhe a mos duhet që edhe Kosova ta mendojë një hap të tillë që të nxjisë një mobilizim për trajnim ushtarak të rinve? Në fakt, vlerësoj që janë disa arsye pse kanë iniciuar shërbimin e detyrueshëm ushtarak në Serbi. Janë edhe aspekti i dyshimeve të mia personalisht të realizimit të kësaj iniciative, për shkak të shumë faktorëve që janë atje. Mirë po, vlerësoj që disa janë arsyet, pra një ndër arsyet kryesore është motivi dhe morali i ulët i ushtarakëve në Serbi për të shërbyer regjimit të fuqishëm. Kjo është dëshmuar edhe prej analizave të shumta që bëhen atje për zgjendjen shumë të keqe të moralit dhe motivit të ushtarakët sërb për të shërbyer regjimit aktual. Tjetër arsye është që ta fosë në garë regionin e Balkanit po dhe më gjerë. Arsyeja pra është që edhe vendet tjera të nisin garën e armatimeve. Në këtë mënyrë vlerësoj që tenton që të replikoj luftën e ftoftë duke dobësuar fqinjt përmes militarizimit të tij. Normalisht është edhe arsyeja që tenton të shtyej parë hegemoninë dhe agresivitetin që ka treguar tashmë politika e tij, duke mbajtur në kërcënim stabilitetin në region me qëllim për përfitime të tij në aspektin ndërkombëtar.